Pistoletën Konstantin Giovanni nuk e mbante thjesht për të kërcënuar, ashtu siç kishte bërë në Gjirokastër. Numrat e serisë në trup dhe në djepin lëvizës të armës ja kishte fshirë për çdo të papritur. Në këtë mënyrë, pistoleta model 54 TT kineze do të kishte qenë e vështirë për t'u verifikuar. Ekspertët e policisë shkencore kanë provuar tashmë se nga kjo pistolet kanë dalë të gjithë plumbat që vran 4 viktimat. Arma u gjet 57 metra larg vendit të ngjarjes, pasi Giovanni e kishte hedhur ndërsa largohej. Por para se të dilte nga lokali, shokët e tij, Ralcida dhe Alban Blace, treguan në polici se Giovanni tentoi të manipulojë vendin e ngjarjes. Kur ata ngrenin trupin e Arbër Demirit për ta nxjerrë nga lokali, Giovanni hoqi nga trupi i tij pistoletën tjetër të 19 vjeçarit dhe e hodhi atë në këmbët e të vrarëve. Me këtë veprim ai ka menduar se do të krijonte idenë se edhe Edison Yahoo dhe Enea Jay kishin qenë të armatosur dhe se vrasja mund të ishte bërë në kushtet e vendmbrojtjes. Hetuesit thanë se ky version është përmendur nga Giovanni gjatë marrjes në pyetje, por shpeshherë ai ishte kontradiktor në deklaratat e tij. Herë pranonte vrasjen dhe herë mohonte atë. Këto detaje janë renditur në kërkesën e prokurorisë që u dorëzua në gjykatën e Tiranës. Mësohet se prokurorët Erjon Panu dhe Enklit Gjini do t'i kërkojnë gjyqtares Enkela Bajo caktimin e masës së sigurisë arrest me burg për Konstantin Giovanin. Ai tashmë akuzohet për vrasje në rrethana cilësuese për një apo më shumë persona, duke rrezikuar edhe jetën e të tjerëve. Po kjo gjyqtare do të shqyrtojë dhe caktojë edhe masën e sigurisë për Erald Sidën, i akuzuar për përkraje në krim dhe ushtrim prostitucioni. Sipas prokurorisë, Konstantin Giovanni mbrohet nga një avokat i caktuar nga shteti, pasi familja e tij nuk ka sjell ndonjë mbrojtës ligjor për ta mbrojtur atë para akuzave dhe gjykatës. Mësohet se prokuroria ka sekuestruar në lokalin Ante Grand disa gota qelçi, shishe birre, paketa cigaresh, bishta cigaresh dhe karta të identitetit dhe të bankës, të cilët janë administruar si prova materiale. Por policia nuk ka arritur të gjejë lëndë narkotike, qoftë në rrobat e Konstantin Giovannit, qoftë në rrobat e viktimave dhe dëshmitarve të tjerë në vendin e ngjarjes, pavarësisht se dyshohet se lënda narkotike ishte shkak për konfliktin mes tyre.